Janë turist italian. Sapo kanë mbërritur në qytetin e Korçës dhe janë drejtuar tek Muzeu i Artit Mesjetar. Të mahnitur nga arti i punimit e ikonave, janë të vendosur të shohin me detaje të gjitha sallat ku është ekspozuar fondi i këtij muzeu. Bellissimo, siamo rimasti incantati da tanta. Shumë bukur, kemi ngelur të mahnitur nga kjo bukuri. Me të vërtet na ka habitur. Është diçka e ndryshme nga ikonat e tjera që kemi parë në të kaluarën. Përfshirja në guidat turistike të rajonit juglindor, por edhe ekspozimi i tij ka sjell në Korçë enkas për ta vizituar atë më tepër se 3000 turist, shumica prej tyre të huaj. Pjesa më e madhe e objekteve janë ikona, të cilat datojnë nga shekulli 13-14 deri në shekullin e 19. Është perioda bizantine, përsa i përket shekullit 13-14 dhe pastaj fillon periuda post-bizantine me shekullin e 16 me një nga piktorët e famshëm dhe të shquar të kësaj periude, si që është Onufri. Fondi prej më tepër se 6500 ikonash dhe mbi 1500 objekte të punuara në gur, metal, gdhëndje në dru dhe tekstil, ruhet në kushte optimale dhe mikroklim të përshtatshme. Por pavarësisht kësaj, drejtoria e muzeut përsërit kërkesën për ndërtimin sa më shpejt të objektit, u është parashikuar të zhvendoset fondi i muzeut ekzistues.